mes këti komisioni, synon që të jetoj dhe të zborë të gjithë këtë proces të privatizimit. Një proces të jetë rëndësishëm për ekonomin dhe zhvillimin e shoqërisë tonë që nga pas luftë e tutje. Gjithashtu, për mes këti komisioni, ne të ndojmë që të zbardhim apo të jetojmë, cilin do kështë përderim me pronën, me asetet tona dhe të nxjerrim para përgjegjësisë individet caktuar, grupet të fuqishme apo partitë politike. Do të zbardhim se cilin detaj që do tjetë me interes për qytetarët, por edhe për institucionet e vendit. Gjithashtu, si përfundim me kësaj punë të këtij komisionit, ne të gjitha këto keqpërdorimet do të tentojmë që të përmbyllim në një raport i cili më pastaj do të jetë pjesë e organeve të gjithësisë apo. Si komision jemi duke punuar me intensitet të plotë në mënyrë që të nxjerrim të vërtetën në dritë. Përmes raportit përfundimtar të këtij komisioni do t'i publikojmë të gjithë personat, emër me emër dhe me mbiemër, apo grupet e interesit të cilët kanë përfituar jashtëligjshëm apo kanë abuzuar me pronën e shtetit. Ne jemi të bindur që opinioni publik ka për të befasuar kur të zbulojë se privatizuesit më të mëdhen të ndërmarrjeve publike apo shoqërore janë pikrisht ata persona të cilët kanë kritikuar në publik më së shumti procesin e privatizimit. Pra, përmes kritikës janë munduar që të fshehin abuzimet e tyre. Komisioni ka përzgjedhur 4 ekspertë të cilët do ta ndihmojnë punën e këtij komisioni. Komisioni ka hartuar listën e dëshmitarve, në të cilën janë të përfshirë ish-ministra, të cilët sipas detyrës zyrtare kanë qenë edhe pjesë e bordit të privatizimit, po ashtu pjesë e intervistimit do të jenë edhe drejtorët dhe kryetarët e bordeve të Agjencisë Kosovare të Privatizimit, si dhe përfaqësues nga UNMIK-u, të cilët në atë kohë kanë udhëhequr me AKP-n. Vlen të përmendet që tash vetë kemi filluar me fazën e intervistimit të dëshmitarve, sot kemi 2 dëshmitarë dhe do të vazhdojmë edhe ditëve të tjera. Për të qenë sa më të sakt, të plot, si PDK do të propozojmë komisionit që lista e dëshmitarve të rritet në mënyrë që të kemi sa më shumë informata rreth këtij procesi. Sot përndajem me ju edhe disa propozime konkrete që Partia Demokratike e Kosovës do t'i propozoj komisionit hetimor që në listën e dëshmitarve të përfshihen edhe ish-kryetari i bordit të AKM-s Andy Bearpark, që ka qenë edhe shefi shtyllës së 4 të UNMIK-ut, si dhe drejtorët menaxhues Herbert Schmidt, Jürgen Mendriki dhe Jasper Dick.